qeni vend dijeni edhe nga shtypi. Këto ditë mbriti për një vizitë zyrtare miqësore në vendin ton, shqiptaru amerikani, humoristi i njohur Koça Devoli. Nuk ishte rastësisht ardhja e tij me 12 vjetor, ditën kur presidenti i ri amerikan ishte zgjedhur dhe ditën kur tu festoheshin përvjetoret e Partisë Demokratike, nuk e di sa vjet ishte. Të gjitha këto nuk janë rastësi dhe do të shpjegoj Koçën në më poshtë pas meje. Me njerë sa mbriti në vendit ton, si çdo amerikan tjetër, u prit me njerë nga kryeministri Meta, ku shtroi një dark zyrtare dhe mes qirinjve të ndezur në të dark, kryeministri pyeti Koçën: "A ndizni qirinj në Amerikë ju kur keni kësi rastësh?" "Po vetëm në ditë festash," tha Koçën. "E po ne qengemi gjithë vitin në festi," tha kryeministri, "se qirinjt i kemi të ndezur gjatë gjithë vitit." Pastaj Koça takoi presidentin Mejdani, të cilit i kërkoi me këmbëngulje që të mos ndërhynte kaq shumë në politikën shqiptare. Presidenti i tha: "Nuk më rrihet pa folur, do flas në çdo kohë." Në takimin e tij me presidentin Berisha, me ish presidentin Berisha, ky i fundit e pyeti Koçën në lidhje me shëndetin e Bushit plak. Koço i tha se Bushit plak i ka ikur kujtesa dhe nuk mban mend asnjë nga miqtë që ka pasur. Që këtu takimi u prish dhe Koço vajti drejt te Partia Socialiste, ku takoa me kryetarin e Partisë Socialiste Fatosnano, të cilit i kërkoi që për hir të depolitizimit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve ta merrte vetë komisionin dhe ta lindte fotaqin në Partinë Socialiste. Desh të takonte dhe të djathte në Bashkuar, por e djatha e Bashkuar ishte në 6 djatha të ndara dhe nuk ishte një lider përfaqësues për ta takuar. Në takimin me ambasadorin amerikan, kokë më kokë që u zhvillua në kështjellën e tij në ambasadën amerikane, Koço i lut ambasadorit që të dilte një herë nga ambasada dhe të thoshte një fjalë ose një këshill për politikën shqiptare, por ambasadori tha që nuk e kemi zakon të ndërhyjmë në punët e brendshme të tjerëve. Por rezultatet e vizitës së tij në vendin ton dhe për gjërat e tjera që kanë dalë gjatë kësaj vizite, Koço Devoli organizon këtë konferencë shtypi, i cili së bashku me stafin e tij do t'u jap përgjigje dhe pyetjeve të gazetarëve të pranishëm. Fjallën e ka Koço Devoli. Para se t'u përshëndet për këtë pritje, më lejoni që të ftoj këtu kabinetin tim të ri, këshilltarin personal të NATO-s, të shikut dhe të rendit, zotin Agron Lakaj, dhe këshilltarin për fen, rrugët dhe ujin, zotin Mirush Kabashi. Ju faleminderit. Dashur bashkëvletar, miq dhe të ftuar, të më falni që në këto çaste, në këto momente jam tepër i emocionuar, sepse kushdo që vjen nga jashtë ndjen një dashuri për tokën mëm, për atë dheun, dhe ju betohem, ju flas me sinqeritet, që kur zbirita nga tragedi, vërtet desha të puthja tokën mëm. Ishte errësirë, nuk ishte drita në port. Me gjitha të, unë u përkula, zjata dorën dhe donja të merja një grusht dhe. Digjoj një zën nga mrapa që më tha, është beton, Koço. Me gjitha të, unë isha tepër emocionuar dhe vazhdoja të merja dhe nga toka mëm, por betoni nuk më lejonte. Atere, në errësirë të plotë tira, një kazëm. Dhe me njerë ma solën kazëmën dhe ju futa, jo, po flasë për, po. Ju futa betonit, fillova ta gërmoj. Gërmo, gërmo, dhe sa hapa një grotë, futa dorën brënda, e futa më thellë,
Vazhdova që ta fusja. Po. Po dhe nxora pak rër. Ishte rëra e tokës time. Megjithatë, nga që më doli rër, thash nuk shkon të puth rërën, po dua baltën e tokës time. Ersira ishte e plot dhe në momentin që unë do ta puthja tokën, da puthja baltën time, sigurisht që aty më erdhi një vajzë, unë nuk e pash, dhe ajo më puthi, dhe unë e putha. Ishte një puthje vërtet e ëmbël. Thash sa mirë që nga kur puth tokën më. Dhe vazhdoi kjo puthje shumë e gjatë, sa që marinarët e tragetit nga Zvrita më tërhoqën dhe më thanë, koqë mjaft, nuk duroj dot, i thash. Jam tepër emocionuar dhe dua ta puth pa tjetër tokën më. Një minutë, thanë, nuk është toka më, është vajzë kjo, nuk prish puni, thash, do ta puth. Më tërhoqën marinarët, dhe kjo ishte puthja e pare e tokës më. Nuk di çfarë të them më, të më falni për emocionet, por leta mbyllim me kaq këtë fjalën e parë të rastit dhe t'u jap të drejtën edhe këshilltarëve të mi, edhe zotit Çakuli, si shefi protokollit të kësaj konference shtypi, të bëjnë pyetjet çfarë dëshirojnë. Urdhroni, nuk e di, zoti Llakaj, për problemet e NATO-s. Normalisht, u emocionuam më ka shumë me këtë momentin që Koço ka kërkuar të puthi tokën mëmë. Jo, jam... Fati i Koços që ju dha kjo mundësit të puthi tokën mëmë, me gjitha të unë si këshiltar për NATO-n, rendin dhe shikun, shish më sak. Desha të deklaroj se konferenca e shtypit është e hapur për të gjithë, pyetjet do të jenë spontane. Njëkohësisht bashkë me Mirushin i kemi shpërndar pyetjet në njerëz të sigurt. Prandaj ju lutem, pyetjet janë të sakta, tekst mos ketë devijime, janë të kontrolluara pyetjet. Po, pran çdo gazetari kemi 1 deri në 2 bodyguard. Kjo është më tepër për të shprehur lirinë në fjalës. Ka nevojë të mos e sjasim sepse ata kanë fëmijë, kanë familje dhe i. Nëse unë më tepër për të qelluar në komunë dhe vitin vetë të tyre. Unë nëse më lejon Mirush, kush e do fjalën? Gazetari i panvarur i gazetës Valadetit. Po. Me një fjalë, shkoka dush, sot një gjofar. Në rregull. Po. Në rregull. Falëndesh na thirrët, vetëm të bëj një kritik vogël. A ka mundsi? Më fal. Vazhdo pyetjen deri kritika. Tash respekto kja... Nuk kam pyetje, unë do kritikoj. Po, urdhoni, urdhoni. Këtu na kanë, këtu na kanë pyetur. Mbasë s'ka qenë ti kështu. Në shtëpi sa hyn shtëpi, gjatë shtëpi të bogruja. Atë. Vazhdo, vazhdo bëj kritikë. Unë do të bëj kësht. Më fal, këto konferenca shtypit nuk ka mundësi të bën në forma të tjera. Urdhoni. Për shembull. Pse mos fusim i vallë popullor? Një Napoleon. Çfarë? Çfarë? Një Napoleon. Napoleon. Po. Me kushtet e vogël që ka nga Amerika. A me mu me një tjetër? Dali një sekundë, dali një sekundë. Ja, një minutë, një minutë. Menoni, menoni, menoni. Po të plasim për Napoleon. Po, më falë. Po, po, një minutë, atëri më falë. Populore, po... Duhet të kaloj në referendum popullor. Duhet të votohet. Jo se e leni për votim, kësë bot kur. Jo, jo. Por menoj, Pasit të votohet. Çfarë fiton, cilë opcion fiton agron, se është i NATO-s? A si diskutojt që fiton opcion i NATO-s, në kupton? Por gjithë e si duhet të respektojmë ligjit dhe regullat e shtetit. Në regull? Pra, në regullat e re. Unë menoj, edhe... Në po, edhe, se më s'ta pojmë e pije? Pa tjetër. Sot për në japin? Po për në japin se ka ardi nga Amerika. Të filloj Napoloni. Alo, alo. Sot për në japin se ka ardi nga Amerika. Po? Po gjithmonë konferencë të shtimit, bojmë e pije. Në regull. Majmen, ashtis më nga, në? Sa të merve që ka whisky, ka konjak, ka zhuk, vinë gjithë. Se janë me pije, pra nda janë ashtu ato konferencës shtypit, ha? Ashtu, vinë gjeri. Jeni gati e patë popullorën.